Nisim së bashku zonja Dhori, tashmë në Partinë Demokratike është faza e analizës pas këtyre zgjedhjeve, qoftë koalicioni bashkë fitojnë, pashtu dhe Partia Demokratike Zyrtare arritën një humbje të thellë në këto zgjedhje, vetëm 7 bashki koalicioni bashkë fitojnë, asnjë bashki Partia Demokratike Zyrtare. Çfarë, ku është përqendruar analiza? Atëherë, ku është përqendruar analiza? Unë fakt nuk e di nëse analiza po bëhet mirëfillazi për të pasur rezultate konkrete. Dhe ajo çfarë po shoh më tepër është sulmi ndaj njëri tjetrit që vazhdon sërish, edhe pse duhet një reflektim në këtë moment e akoma më i thellë se më përpara, nuk po shoh një analizë konkrete të mirëfillës nga asnjëra prej palëve ose pjesëve të Partisë Demokratike.